Pothuajse gjysma e partive që janë regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nënshkruan dje një koalicion me Partinë Socialiste, ndërsa pjesa tjetër do të hyjnë të vetëm në vendoret e 30 qershorit. Shumica e partive të mbetura jashtë koalicionit me socialistët janë kryesisht parti të djathta, një pjesë pa asnjë aktivitet që ekzistojnë vetëm formalisht dhe nuk kanë struktura apo elektorat, por në ndryshim nga vitet e kaluara, këto zgjedhje, në opozit me Partinë Socialiste do tjetë edhe Partia Komuniste e Shqipërisë. Ajo nuk u bë pjesë e koalicionit dhe vendosi të garoje vetme. Ky është një vendim i forumeve qendrore të partisë, i Komitetit Qendror Partisë Komuniste të Shqipërisë, që Partia Komuniste e Shqipërisë të marri pjesë e vetme në zgjedhje. Ky vendim erdhi pasi komunistët nuk kanë përputhje në program me asnjë nga partitë e koalicionit të majt. Kryetari i saj, Qemal Cicollari, shprehet se Partia Komuniste do të propozojë emrat e saj si për këshillat bashkiak, ashtu edhe për kryetarët e bashkive. Do të synojmë të marrim pjesë në të gjithë bashkit në shkallë kombëtare dhe qëllimi ynë kuptohet që është të marrim sa më shumë këshilltarë. Natyrisht, do të synojmë edhe për kryetarë bashkije. E vetmja pikë ku komunistët bien dakord me partitë e tjera është ndryshimi i sistemit zgjedhor.